Vëtën kohën marrë mesajë a me bleqë të kamerë, a me bleqë telefon, që shme ndrejë qëta, që kjo më ka hupë. Dhe më thonë që si sa në rrëtë teknologjisë presin të në kohën përgjigje për shkak që të cega nuk është që ka pasë për para një... Po. Një derë ku me të platformë të tilë ku njerëzit mund me gjithë përgjigje rrëth një produkt. Dikush do me bletë diqka, thotë së të thotë hajtë shkete këqyrë më s'ka full hrabi për qëta, nëse jo t'ja rjo një komend, në ashtë ta full, abedin. Edhe që ashtu tani ka posë komente shumë të mira, ka posë mesaje shumë të mira që qysh videot e tua për kanë që ka s'pak views në ashtë ta në fillim, pëse si në të dhejzë ma shumë. Komentet e tila thane veç më kanë shty me bo halo ma shumë. Me vazhdo të tukje. A të diskutojmë këtë të dytën që ndëgjuam dhe që kishtë të bëj me Google Maps. Po. Është informacion që jo shumë e din. Po. Atëherë, unë zakonisht që shtash të nkohëm për cilë e teknologjia dhe me njerë si del diqka, me njerë këqyri me hullim të pëse ndodhë dhe që është ndodhë. Kjo Google Mapsit, të na nuk është halos gjithë konë, gjithë telefon, përshkak se update-at vinë të dikush ma herë, të dikush ma vonë, dikush është në A-B test, dikush nuk është, po përgjithsi update-i ka dalë, që Google Maps, si kur ti do me shku pikës A në pikën B, më ta gjithë rrugën ma eficiente për naftë, dhe më thonë për me rrujtë ambientin atë kuptimin që ma pak ardhën të porzës në të nalëzë, abëden, edhe nëse në të nalëzë më rrinë ma shpejt. Po. Edhe që ato, ama nuk është ju konë, është një announcement i madhë i pi Google-it, që me thonë, hej, e këna ndërru, po veç e kanë shu edhe nuk u bo lafë, dereso njerëzit ja kanë njësë me vrejt. Në mënyrë të heshtura. Dereso njerëzit ja kanë njësë me vrejt, edhe tani nuk e kanë ditë se pjaqet rrugën 2-3 minuta ma të gotë, alternativa është 2-3 minuta gjithë me e shurë tani, edhe për që ta thash, pëse mësë me bu një video mjë kalëzu njerëzve që mund është me nalë si opcion, mund është apet rrugën ma të shpejt, më ta tregu. Edhe një fakt interesant për që video është që personalisht kur e kumë bo, nashta thëjsha mësë shumë specifike edhe së më ka pëlqy shumë, po së da së ditë që kjo është videoja ma e sukseshme, dikon nëse morëm në dy platforma TikTok edhe Instagram, i ka rrëth 1.1 milion views, komplet. Kjo është sepse thuaj se gjitho i dyti e përdorë, mësë temi gjithë se celi, po gjithë se ata që vozitin janë nga sëse makinave, e përdorin pa dyshim, që normalisht ka shumë vozit, pa dyshim që duhet tjetë edhe video më e pëlqyër, edhe në këtë rast informacion i duhur. Video të tjera informative, si që ishte ajo iPhone-it, e cila është në hap me kohën, do të vazhdojsh të ndjekësh kështu, do të vazhdojnë të ndjekësh gjithmonë prurjet e reja teknologjike? Në kohën, dhe më thonë, zakonisht kur të është eventi Apple-it, eventi Apple-it bëhet mëngjes në Amerikë, po të na i bjen dikon 7 mramje, do të menajt një dy orë ullën me përqyrët të gjithë send të eventit, me shkru skriptin që në mëngjes vishme dollë me gjiru me qitë sa maherët, që njerëz me konë sa maherët informu më rrëth që apë ndodhë.